Përshëndetje, nxënës. Sot në lëndën teknologji, informacionit dhe komunikimit për klasën e 6, do të flasim për temën mësimore, programet dhe klasifikimi i tyre. Para se të flasim gjërësisht për programet, do doja që të bëjmë pakës një diskutim apo një përsëritje përsa i përket çështjeve kryesore të trajtuara gjatë mësimeve të kaluara. Kemi folë gjërësisht në fakt për dy komponentët kryesor të kompjuterit, të cilat ishin? Ishin software dhe hardware. Nga ndryshojnë këto? Le t'i marim e radhë. Hardware, kemi thënë, përfshin tërsin e komponentëve fizik të një kompjuteri. Pra gjithçka e prekshme në një kompjuter është hardware. Dhe sistemin hardwareik ne kemi ndarë në tre tipe, në pajisjet hyrëse, në pajisjet dalëse dhe në pajisjet e ruetjes të informacionit. Ndërsa, kur kemi folur për software, çfarë kemi thënë? Që me software ne nënkuptojmë të gjithë pjesët e buta të një sistemi kompjuterik. Po sistemi but, në fakt, cili është? Janë programet. Dhe ne pikërisht sot, do të merremi pak më gjërësisht për programet të cilat ne mund t'i kemi të instaluara në sistemin ton kompjuterik. Softwarin ose programin ne e ndajmë në dy tipe. E ndajmë në softwarin aplikativ, ose shkurt aplikacionet, dhe në softwarin operativ, i cili është ndryshe edhe sistemi i shfrytëzimit. Do thoni jo kush është më rëndësishme nga këto njëra apo tjetra. Në fakt, nuk ka ndallime. Të dyja këto lloj programesh janë shumë të rëndësishme për punën që ne bëjmë me kompjuterin tonë. Flasim pak dhe ndalemi tek programet operative apo tek sistemi i shfrytëzimit. Çfarë është sistemi i shfrytëzimit? Sistemi i shfrytëzimit ose programi operativ është programi më i madh që kemi ne në kompjuterin tonë dhe një nga më të rëndësishmit. Pa të, kompjuteri jon asgjë nuk mund të ndizet. Çfarë bën ky programi operativ? Ky ka një detyrë shumë të rëndësishme, të organizojë dhe të kontrolloj proceset në kompjuter. Pra çfarë bëjnë programuesit? Programuesit krijojnë një bashkësi me udhëzime, të cilat çfarë ndodh më pas, çfarë ndodh me këtë bashkësi udhëzimesh? Ja japin kompjuterit përmes kujt? Përmes vetë sistemit të shfrytëzimit. Pra sistemi i shfrytëzimit në fakt çfarë bën? Përcakton të gjitha rregullat e punës në kompjuter. Duke qenë se fusha kompjuterike është zhvilluar shumë, po ashtu janë zhvilluar me kohë edhe sistemet e shfrytëzimit apo sistemet operative të thona ndryshe. Ndërkohë, sistemet më të njohura janë Unix, i cili është një sistem operativ i krijuar që në vitin 1969. Një nga versionet që përdoren sot gjërësisht të këtij lloj sistemi operativ është Linux, i cili ka edhe formatet apo variantet e tij të ndryshme. Linux është një sistem shfrytëzimi i cili mund të shkarkohet shumë thjesht nga interneti. Ofrohet falas, pra nuk ka nevoj për një licencë për të punuar, dhe më besoni është realisht një nga sistemet operative më të sigurta. Një tjetër sistem shfrytëzimi apo program operativ që përdoret gjërësisht në ditët e sotme është Windows. Windows në fakt ka lindur në vitin 1984. Sistemi i parë Windows njëshin ngarkohej përmes MS-DOS, Disk Operating System. Mirë po, ky lloj ngarkimi të sistemit Windows nuk u pëlqye shumë nga masa. Dhe kështu, më vonë, në vitin 1990, Windows hodhi në treg një sistem më të përdorshëm, i cili mund të përdorej përmes klikimit në tastier, dhe ishte Windows 3. Dhe më pas, gjatë këtyre viteve, gjithmonë firma Microsoft i ka përpunuar më tepër sistemet e tij të shfrytëzimit, aq sa ka ardhur edhe në ditët e sotme. Dhe një tjetër sistem shfrytëzimi i rëndësishëm është sigurisht edhe Mac. Mac ishte një nga sistemet e shfrytëzimit më të fortë të asaj kohe dhe vazhdon të mbetet edhe sot, po aq i fuqishëm. Ndërkohë, duhet të shtojmë diçka që në Microsoft Windows, pra në sistemin e shfrytëzimit Windows, tashmë përdoruesi mund të komunikoj
me pajisjen hardwareike apo me vetë kompjuterin përmes ndërfaqes grafike e cila në fakt është një urë i cili lidh përdoruesin, sistemet aplikative të ndryshme dhe vet sistemin e shfrytëzimit. Programet aplikative. Ne thamë që programet ndaheshin në dy lloje, në sisteme shfrytëzimi dhe në programe aplikative apo shkurt aplikacione. Në fakt, aplikacionet janë të gjitha ato programet të cilat ne i shkarkojmë vetë në kompjuterin tonë, i instalojmë vetë me qëllim për të realizuar një detyrë të veçantë. Pra, një lloj aplikacioni ka një detyrë ose realizon një detyrë të caktuar. Ajo, këto lloj programesh aplikative shërbejnë për të realizuar detyra të veçante në fusha të caktuara. Dhe duke u nisur edhe nga këto lloje përkufizimesh, ne sot kemi pafund aplikacione të cilat i përdorim. Le të përmendim disa prej tyre. Njëri prej tyre është Microsoft Wordi, të cilën ju e keni hasur edhe vjet gjatë klasës së 5. Dhe keni thënë që Wordi është një nga programet e ofruara nga paketa Microsoft Office, i specializuar për shkrimin dhe përpunimin e tekstit. Një tjetër aplikacion është Microsoft Excel, i cili ofrohet edhe ky nga paketa e Microsoft Office, por është i specializuar për diçka tjetër. Vazhdimisht në përmes anketave apo pyetësorve mund të grumbullojmë shumë të dhëna. Dhe më pas këto të dhëna t'i organizojmë në për tabela. Dhe Microsoft Excel-i është pikërisht një nga aplikacionet më të përdorura dhe më të dashura për përpunimin e këtyre të dhënave të cilat organizohen në mënyrë tabelare. Një tjetër aplikacion që përdoret është Accessi, i cili njihet përsa i përket të ndërtimit të bazave të ndryshme të dhënave. Një tjetër aplikacion është Microsoft PowerPoint, i cili edhe ky ofrohet sigurisht nga paketa e Microsoft Office, mirë po është specializuar për realizimin e prezantimeve digitale, sepse ne her pas here kemi të nevojshme që komunikimin ton të ideve ta realizojmë vizualisht, pra përmes paraqitjeve të ndryshme. Një tjetër aplikacion janë edhe browserat, apo shfletuesit e thënë në gjuhën tonë. Çfarë bëjmë përmes browserave, përmes këtyre lloj aplikacionesh, ne mund të lundrojmë në internet. Pra, çfarë realizohet përmes këtyre aplikacione? Navigimi në internet. Dhe një tjetër aplikacion shumë i përdorshëm, sigurisht që është edhe Microsoft Media Player, i cili ka për qëllim të luaj skedar audio apo video të ndryshëm. Një veprimtari shumë e shkurtër për ju. Dritani po përdor kamerën digjitale për të bërë fotografi, të cilat i editon në një program për punimi imazhesh. Krahasoni kamerën digjitale me atë tradicionale me film. Tregoni të paktën një aplikacion për përpunimin e imazheve, tregoni një pajisje input për futjen e imazheve në kompjuter. Kjo është diçka për sa i përket temës së sotme. Mirupafshim.